Cifre nozioni luft hybride. Në fakt ka lind edhe është përhapur nga Rusia, politikën e saj hegemoniste në rajonet ndryshme të botës, sidomos në Ballkan, ku ka përdorur edhe propagandë, që është pjesë e kësaj lufte hibride moderne që organizohet. Domethënë dhe gjatë tërë kohës Rusia ka bërë përpjekje dhe vazhdon të bëjë që të shkaktoj, domethënë, jo stabilitet në vendet Ballkanit, pasi që po flasim për Ballkanin, të mos flasim edhe për rajone tjera me rastin më drastik që kemi invazionin dhe agresionin në Ukrainë. Pra, një nga mjetet kryesore që përdoret në qytetin rus, diplomacia ruse, është propaganda, përhapja e të pavërtetave, gjysmë të vërtetave, në krimit të dyshimeve të ndryshme, të paqartësive, dhe kjo tani më është bërë një si të them, një vazhdimësi e kësaj politike që është shumë evidente, nuk është e fshehtë, por është e hapur. Dhe e bën këtë edhe përmes vendeve të cilat po i shërbejnë, po vazhdojnë të i shërbejnë Rusisë si mjet për të realizuar aspiratat ruse. Po, vazhdimisht Rusia, do më thonë, kishte një qëndrim shumë armiqësor ndaj Kosovës. Ne nuk mund t'i dërgonim kur një herë ftesat për ngjarje tona të ambasadës apo për ndonjë press release që vinte nga ministria apo ndonjë informacion që u dërgonim gjitha ambasadave. Ata na i kthenin me një herë, domethënë, prapa, duke thënë nuk e dim se kush jeni ju. Por hasnim edhe në përtreza, ballafaqoheshim dhe konfrontoheshim shumë shpesh, por jo vetëm me Rusinë, por edhe me përfaqësuesit e shtetit sërb, të cilët në çdo moment kur ju ofrojnë mundësia sulmonin Kosovën, me kryesisht me të pavërteta, duke fshehur atë që kishte ndodhur në të vërtetë në Kosovë, përpjekjet për gjenocid, spastrimi etnik, diskriminimi, represioni, të gjitha ato i fshinin duke akuzuar, si që bëjnë edhe sot, dhe më thënë palën kosovare, dhe ishte detyre jona që ti kundërvimi këti sulmi. Më kujtohet, kur ne nënshkruam marrëveshje me shtetin federal Iowa, krijuam një partneritet ndërshtetëror me Iowën. Unë isha atje nënshkruam, domethënë, me guvernatorin e Iowës këtë partneritet. Nesërmen, ambasadori sërb kishte bërë një reagim nëpër mediat amerikane se që është ky partneritet, Kosova nuk është shtet. Ata janë kështu ashtu, natyrisht në atë zhargonin e tyre kundër Kosovës, dhe u desh që të nesërmen të dërgoja, domethënë, një letër si reagim ndaj saj mediave amerikane që patën mirësinë, një numër i madh i tyre që e botoi këtë reagim. Domethënë, vazhdimisht ishim në një konfrontim të palës sërbe që përhap të kësua dezinformata, dhe ne që përpiqeshim të plasonim të vërtetën për Kosovë. Unë, të më thonë, është të qarë që edhe është Washingtoni tani po bënë përpjekje që ta riorientoj Sërbinë drejt BE-s, drejt politikës BE-s, drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shpresuar se politika sërbe e mbajtjes së dy karrikeve do të marrë fund dhe se Serbia do të kthehet përfundimisht, do t'i bashkohet aleancës perëndimore dhe bashkimit evropian që verbalisht e shpresi aspirat. Unë mendoj që tash si individ
po flas që kjo çasje do të dëshmohet si jo reale në të ardhmen. Sepse ne e njohim këtë mentalitet, kemi jetuar, kemi psuar nga ky mentalitet i tyre dhe Serbia nuk hec dorë nga Rusia. Është kohë, domethënë çdo presion i bashkisë ndërkombëtare në këtë drejtim, sepse në sajet të Rusisë Serbia është bërë shtet. Në sajet të Rusisë ajo është zgjeruar. Në sajet të Rusisë ajo ka arritur një pozicion të shtetit fort në Ballkan. Dhe pa këtë mbështetje Serbia nuk beson se do të mund të jetë faktori kryesor siç po tentohet bërt edhe sot. Prandaj është e kuptueshme që Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian po bëjnë përpjekje në këtë drejtim. Është përshtypja ime personale që nuk do të kenë sukses në këtë. Po unë prapo lidhem me atë pyetjen paraprake, domethënë pse Perëndimi ka një çështje të tillë. Unë mendoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian duhet të kenë një fokusim më të madh në Ballkan, në shtete të tjera, në të cilat Serbia apo Rusia përmes Serbisë po përpiqet të realizojë aspiratat e veta. Ne e pamë se çfarë ndodhi në Maltezi. Ka një qeveri që të paktën është pro serbe dhe pro ruse. E armia do të tregojë se çfarë orientimi do të ketë në të vërtetë. E dim çështjen e Bosnjës. Kri përpjekjet për të krijuar jo stabilitet, madje edhe për ta rrezikuar shtetin e Bosnjës përmes Dodikut. Kem përpjekje edhe në pjesë të tjera, përfshi edhe veriun e Kosovës. Ka pasur informacione se edhe persona të armatosur, domethënë me lidhje me Rusinë janë parë në atë pjesë. Domethënë është një rrezikim i drejtë për drejtë i paqes dhe cenim i sovranitetit të Kosovës. Dhe unë mendoj që bashkia ndërkombëtare duhet i ketë të gjitha këto parasysh, ndoshta edhe i ka, por në atë aspektin e dukshëm, ajo që po shohim është pikërisht fokusimi me Serbinë tani. Por Rusia do të vazhdojë edhe me tutje, jam i bindur përmes Serbisë që të krijoj destabilizim në Kosovë. Kjo po ndodh edhe përmes përdorimit të propagandës, të asaj fushatës së dezinformacionit dhe aspekteve të tjera, mjeteve të tjera që krijojnë situata pasigurta, situata jo stabile në vend. Me këtë rrezikohet krejtësisht paqja në Ballkan dhe rrezikohet edhe synimi i këtyre vendeve që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Unë mendoj që në mënyrë urgjente duhet Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës ta bëjnë këtë. Dhe me këtë nuk dua të sugjeroj se ata bëjnë një politikë të gabuar, por duhet parë në këtë moment se kjo paraqet një rrezik të përgjithshëm për paqen në Ballkan.